Jam largue në ora 7:30. Jam largue, janë kanë ardhë me ato farë barkët. Na kanë nxjerrë, se unë na kam marrë edhe i herë, po unë s'jam dalë. A që se eri s'pate qare, hini mrena krejt. Se kur s'më ka pa hi se u konë naltë, që se eri krejt. Se në dyjatë s'u met aty. Valla, s'di. Veç teknika e borë që të në treri këm pas. Mos ka kushtet, një penzion. Por gjështë në tha një heq. Veç në për në shtynë që tyre. Shkon. As kurrfarë ndihme, as hiç, veç hini qëtu. As komuna, as kërgjë, as hiç, as kërgjë. Se kun me kun të vëjtë. S'ka kërgjë. More, hini shumë, hini mrena se s'isha dalë. Qashtu këshë. Po s'pate ku mo. S'di, inshallah, hajde, inshallah, bjen. Ma shpejte, për me qatë aty. Se vallahi, edhe vjetë, edhe para 5 vjetë në ka i, që ka shpi komunës së na marrë, veç na premtu në rajtën, asë milicia në pronën. Thanë, qëtu me ju vendos, e komuna të ne interesohet për ju. As orë, kësh, as ta ka vetë, kësh, kësh, veç jena ishtë. Jo, po s'kemi kurgjë. Kurgjë s'kemi, heq. Askush na ka vetë, bile. Jo, veç qatë dhumë fjetës, kurgjë tjetër. E sa anëtar jeni mbrenda në dhomë? Tre. Në shoqe me kam ba një qikë. Jo, kush njëri gjallë së konë. Tash që tash, e qita një qikë, tash kam në diçka mërë, s'po që në o ta unë, se jo kërkush as të vetë, as hiç. Çka me bo? Jemi përfshirë si krejt këto tjerë banorë që janë këtu të përfshirë me këtë me këto vërshime, s'është e para herë, domethënë është çdo vit, thuaj se çdo vit. Janë përmi se një 20 familje, janë përfshirë këtë këto vërshime. Këto janë strehu, do janë këto për familjarë, do nëpër hotele, komuna që i ka çue, po kjo s'ja vlen hiç. S'ja vlen, nëpër komuna, këto çdo vit me çu nëpër komuna, s'ja vlen. Domethënë për mendimin tem, sa më merr mendja mu ju. O, tjetër, kena, sa e ka pas vërshime të kena aplikuar, jo që aplikuar kundër bashkimit, kompetenca aty ku kena kallzuar, në të që kena pas dëmën për shtëpi, kërkush na ka kompenzu kur hiç. Kur? As komuna kërkush hiç. Bile edhe para një 3-4 vjetë, kur u kundë ja, kur ka 3 vjetë. Qashtu, po, unë s'jam kundër, kum thonë në parë, nërë, s'jam kundër, edhe kur janë konë vërshimet në lagjen filanisht atje, ata i kanë marrë parët krejt, domethënë, që kam, që kam pasë në kanë marrë, i kanë pagu ata, neve asnjë cent kur hiç. Domethënë, edhe që tash apet janë të vërshime, tash veç s'mundu me hi, se me bo me hi është katastrofë. Jo veç tonë, po krejt shpijat, katastrofë është. Krejt, krejt shpijat me Krejt, krejt, lak, krejt lëqen. Qa kena pas vesh? Që shtu shpëm she? Qa kena pas vesh? Krejt, lëm janë, lëm. Ja, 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 ja. Qa to që kena pas vesh? Se tash dhe me shku të shpija me ime, krejt janë lëm. Lëm. Me freze, me tesha, me krejt lëm janë. Lëm. Po qa mi bu? Si jam, ja, si jam, si jam veç në po jena 20 familje tjera.